Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se erdhët në ligjëratën e titulluar Historia e Romëve të Kosovës. E di që prej momentit kur keni me lexu këtë titull, edhe vetë titulli pak po tingëllon shumë entuziast, sepse të flasësh për një temë që është goxha e gjanë, edhe në njëjtën kohë të flasësh për historinë e një populli që historia e cilit është kryesisht gojore dhe e bazuar ndonjëherë shpesh në faktet e shkruara nga jo Romët, është goxha e vështirë, por sidoqoftë unë do të mundohem që t'ia parafroj pak a shumë njohuritë e mia nga leximet, nga kërkimet, po edhe njëjtën kohë nga tregimet që unë kam marrë nga vetë populli dhe do të mundohem ta parafroj një tregim për historinë e Romëve të Kosovës. Përndryshe, unë jam Edis Galushi, jam mësimdhënës, po edhe njëjtën kohë jam aktivist i pavarur kulturor dhe përpiqem që ta ngris zërin për drejtat e njeriut në përgjithësi, por edhe për drejtat e Romëve në vendin ku jetojnë, pikrisht unë sot po ju flas nga Prizreni. Pra për mos ta zgjatur shumë, unë po shkoj më një herë me ju dhon një përmbledhje të asaj se çfarë do të flas, do të në ligjëratën e sotme do kemi historinë e përgjithshme, do të ju jap një rrugtim të përgjithshëm të Romëve në botë, si ka filluar dhe si pastaj kanë ardhur edhe deri në Kosovë. Pastaj pika e dytë do të jetë Romët e Kosovës, do të jetë një hyrje e përgjithshme për Romët e Kosovës për të fokusuar më shumë pastaj në kulturë. Do të jetë pika tjetër kyçe, pastaj do të flas pak për gjuhën dhe mediat e Romëve në Kosovë, pastaj për zejet, organizatat e shoqërisë civile dhe përfaqësimi politik, një prej pikave shumë të rëndësishme të komunitetit rom, dhe në të njëjtën kohë do të flasim edhe për strategjit apo dokumentet ndërkombëtare ku përfshihet trajtimi i çështjeve që kanë të bëjnë me jetën e Romëve, kudo në botë, po edhe konkretisht në Kosovë. Pra, janë gjithsej 7 pikë, qëndroni me mua, e di që është pak ndoshta e mërzitshme për ta marr fokusin, sidomos kur flitet për fakte historike apo tregime historike, por sidoqoftë, kjo është shumë e rëndësishme për ta pasuruar diturin tonë me një histori që jo shpesh dëgjohet dhe ndonjëherë ka dhe shtrembrime të tregimeve historike për këtë popull, pra të duke pasur burimin nga vetë populli, unë besoj që do tjetë një tregim interesant dhe një ligjerat interesante që mundet me na pasuru edhe vetë diturin. Pra, po fillojmë me një histori të përgjithshme të Romëve, po e përsëris të flasim për historinë e popullit Romë është me të vërtet vështirë, sepse janë fakte që janë shkruar, ose janë humbur, ose janë shtrembruar me kalimin e kohës, pra data e sakt e eksistencës së komunitetit rom është goxha vështirë të definohet. Por si do qoftë me një parafrim, unë e kam marrë shekullin 10 dhe 11, kur ata kanë arritur në Evropë, me që do të fokusohemi do të për jetën e Romëve në Kosovë. Viti 1100 është i rëndësishëm sepse ata arrinë në perandorin bizantine përmes armenisë dhe persisë, pra fillon rrugtimi i Romëve dal nga dal do të për tu përhapur në vendet e ndryshme të botës. Dhe pika tjetër kyçe është migrimi në perëndim. Pra, pas rrëzimit të bizantinëve nga otomanët, do thotë edhe vetë Romët fillojnë të shpërndahen masovikisht edhe nëpër pjesë të tjera të botës. Çështja e jetesës së Romëve në perandorinë osmane është shumë e rëndësishme dhe do të flasim edhe për të pak më vonë, pra aty fillon edhe pak zhvillimi i vetë Romëve si popull, pra për të dalë në pa gjitha të mirat dhe zejet që i kishin Romët apo i kanë Romët dhe me të cilat edhe kanë mbetur gjallë. Një pjesë tjetër apo epokë tjetër e Romëve është epokë shumë e zymt dhe e keqe. Pra, po flitet për robrimin e Romëve, pra në Rumani, po do të pas këti migrimin përëndim, Rumania me ti par Romët ka filluar edhe një periud goxha të keqe për Romët, pra fillon edhe robrimi i Romëve në Rumani, me që në atë kohë edhe në fakt robrimi ishte edhe i lejuar apo i zakont për një shtres të popullit, dhe kjo ka ndodhë edhe me vetë Romët, cilët janë robruar në Rumani për 500 vjet me radhë. Po kjo nuk kam ngelur aty, do të thotë me kalimin e kohës edhe është liruar që do të vim edhe tek pjesa e ligjëratës. Pastaj vim tek shekulli 14, pak si shpejt, pra kur ata vinë edhe tek Evropa perëndimore, pra fillon edhe një rrugtim edhe më i gjatë i Romëve dhe njohuria e popullit të përgjithshëm botror me Romët. Në shekullin 17, ata fillojnë
do të marrin zë në Francë, në Spanjë. Pra, të gjithë e dim se në Spanjë është një komunitet goxha i gjerë i romëve, por edhe në Spanjë nuk është që dhëtë gjatë shekullit 17 ata e kishin një histori të mirë, edhe pse do të thotë ja dhan flamenkon dhe gjëra tjera kulturore, sidoqoftë, do të thotë edhe aty janë persekutuar dhe janë keq trajtuar romët. Por nuk ishte edhe gjithçka keq, sidoqoftë, do të thotë në Rusi dhe në Perandorinë Otomane, pra faktin që e përmenda pak më herët, do të shkathësitë e përpunimit të metalit dulën në pah të romëve, do të thotë edhe ky ishte fakti pse Romat u pranuan mirë, do të thotë në këto shoqëri, gjithsesi duke ja parë të mirat e popullit, pra duke përfituar edhe vetë shoqëria, duke e pasur parasysh se në atë kohë luftrat ishin goxha të mëdha dhe një shkatësi e tillë ishte edhe në dobi të popullit që luftonte, pra ajo shoqëri që i kishte Romat edhe i mbronte pikrisht për këtë fakt, sepse Romat njiheshin si përpunues të mirë të metalit. Pastaj kemi edhe pjesën kur ju thash se do të flasim për shfuqizimin e robrimit, sepse në Rumani thamë se janë robruar për 500 vjet, por me kalimin e kohës kur edhe është shfuqizuar kjo dukuri, atëherë do të edhe në Amerikë, po edhe në pjesën tjetër të Evropës do të robrimi është shfuqizuar, edhe këtu vije pra edhe lirimi i romëve, pra pas asaj ata fillojnë edhe rrugtimin e tyre apo migrimin edhe më të gjerë në mbar botën, pra fillojnë në Amerikë, në Afrikën Jugore, në Australi e kështu me radhë. Pas asaj do thotë një prej periudave shumë të këqija për romët është edhe luftrat botërore, duke përfshirë luftën e parë dhe luftën e dytë botërore. Sidomos për luftën e dytë botërore, pra është një periudhë shumë e zymt ku edhe romët e kanë edhe një fjalë që i drejtohen persekutimit të romëve, pra është Samudari Pen, apo ekzekutimi masovik që është bë romëve, pra shifrat shkojnë në disa milion, pra edhe aty fillohet të zvoglohet edhe vetë numri i romëve në Evropë. Por, si do qoftë, do të të rikthehemi do të shekullit 14, kur Romët arrinë në Balkan, pra edhe me vetë faktin do të meret si pas gjitha leximeve dhe dëgjimeve që ne i kemi në përgjithësi. Shekulli 13-14 meret si për afërt, kur do të Romët arrinë në Balkan, dhe me këtë rast edhe përmenden edhe në Kosovë. Pra, dal nga dal edhe erdhëm tek jeta apo arritja e Romëve në Kosovë. Në përgjithësi, vetëm disa fakte të shkurtra, si pas do të edhe këtë ligjerat po e bazoj nga tani e tutje në faktet që janë dhënë për Romët pas luftes. Do të para luftes së Kosovës, pra para vitit 1999, një numër i madh i romëve do të jetonte në Kosovë, por sidoqoftë pas luftes një pjesë do të romëve kanë migruar dhe kanë kërkuar një jetë më stabile dhe pa luftra, për atë edhe numri është ullur. Pra në statistikat e vitit 2010, pra në regjistrimin e popullsisë që është bërë nga OSBE-ja, pra po flasim për periudhën 2010-2013, numri i përgjithshëm i romëve në Kosovë shkon deri tek 15.696, pra që i përbënte 0.84% të popullsisë. Përveç kësaj, pra romët janë të përqendruar edhe në disa qytete, kryesisht në Prizren, Graçanicë, Pej dhe Mitrovicë, por kjo nuk e mohon faktin se romët jetojnë edhe në qytete tjera. Fakti tjetër është shkollimi, pra gjithsesi se romët e Kosovës janë të shkolluar, një mas do të shkollohet, edhe përveç kësaj romët e Kosovës njihen si një prej elitëve do të inicimit për luftën e drejtave të romëve në mbar Evropën, pra nga Kosova kanë buruar shumë intelektual dhe janë bërë nisma të ndryshme. Edhe pse gjithsesi do të thotë shkalla e shkollimit nuk është që është e lartë, por sidoqoftë romët e shkolluar me të vërtetë kanë ngritur zërin, romët e shkolluar të Kosovës e kanë ngritur zërin për të drejtat e njeriut në Kosovë. Përveç do të thotë arsimohen në shqip, serbisht, bosnjakisht dhe turqisht,
të gjitha gjuhët në cilët do të varësisht prej rajonit se ku jetojnë, edhe aty do të kanë drejtën për me u arsimu në gjuhën që ata e zgjedhin, por viteve të fundit është edhe një pilot projekt i Kosovës, ku gjuha dhe kultura, tradita rome mësot si lanë zgjedhore, dhe kjo për momentin aplikohet vetëm në Prizren, por besojmë dhe shpresojmë që në të ardhmen do të ndodhë edhe në qytetet tjera. Një fakt tjetër që ka të bëj me Romët e Kosovës është edhe punësimi që fatkeqësisht po qëndron gojja keq se përket statistikave, pra sipas të dhënave të ndryshme dhe në fund do ju tregoj edhe burimet e mia, pra sipas të dhënave të ndryshme dhe hulumtimeve të ndryshme qëndron që deri në 70% është shkalla e papunësisë së romëve në Kosovë dhe përveç kësaj është edhe një kuotë ligjore e cila thotë që deri në 10% duhet të punësohen do të pakicat jo serbe në Kosovë dhe gjithsesi kjo kuot nuk po respektohet në Kosovë dhe kështu edhe profesionistët rom po mbesin pa punë. Përveç kësaj, atëherë me që vetëm edhe jemi në pjesën kur po flasim për romët e Kosovës, këtu shkurtimisht po i tregoj edhe për rajonet e banuara nga romët, pra vje Prizreni, ku gjuha apo dialekti i romishtes e cili flitet këtu është Arli, pastaj kemi Gjakovën, që është një përzirje e dialekteve apo që flitën në Gjakov, Arli dhe Gurbet, pastaj kemi Pejen, ku dialekti rom që flitet aty është Gurbet, ndërsa në Gjilan është Arli, në Ferizaj është Arli dhe Gjambaz, pra Gurbet, në Prishtin është një përzirje, edhe pse kryesisht Arli, edhe pse kohëve të fundit do të pas luftës në fakt nuk kemi një numër të madhë të rombe që jetojnë në Prishtin, pra në krye qytetin e Kosovës, kjo për shkak të luftës, pra të migrimit të rombe që kanë ndodhë pas luftës në Kosovë. Në anën tjetër e kemi edhe rajonet e banuara prej rombe në Mitrovicë, ku flitet kryesisht Arli dhe Gurbet, pra varet prej dialektit që zgjedhet nga romët. Tani po vimë edhe në pjesën tjetër të jetës apo historisë e romëve në Kosovë. Këtu do të flasë për muzikën, folklorin, teatrin, artin figurativ dhe poezin. Pra këtu do t'jenë pikat kyqe ku do të zbërthejet pak më shumë kultura e romëve në Kosovë. Gjithsesi, kulturën romët e kanë ruajtur në Kosovë përmes muzikës, pra janë të njohur si muzicien që bëjnë zhanrët të ndryshmet muzikës, duke filluar nga ajo qysh në popull njihet si muzike rënd, pra me surle dhe tupana, pra romët njihen si profesionist të kësaj muzike, po dhe njëjtën kohë janë muzicien të mirë në thujasin qëto instrument dhe si për para, po edhe sot mund të vrehen do tëtë burat rom që shkojnë dhe luajnë muzikë të ndryshme me instrumentet të ndryshme në për ahengjet që bëhen në për shtëpi, pra gjithsesi duke i gërshetuar muzikën tradicionale të qytetit ku ata jetojnë, por duke i ditur edhe shkatsin të luajtjes e instrumentve nga vetë romët, pra edhe ata ftohen në ahengjet e ndryshme dhe ata luajnë muzikë të kulturave të ndryshme në qytetin ku jetojnë, edhe pse, po them kryesisht në Prizren, do thotë është kjo frym që romët ftohen dhe ata prej tyre kërkohet që ta luajnë muzikën e kulturave tjera. Përveç kësaj, edhe gratë janë të fokusuara në muzikë, pra i kemi muzikën e defit që një numër i grave rome në përgjithësi në Kosovë e luajnë këtë muzikë dhe edhe ata ftohen edhe nga komunitetet tjera në Kosovë për ta luajtur këtë llojt muzikës. Por, si do qoftë, me kalimin e kohës, gjithsesi e kemi edhe modernizimin e muzikës rome, pra më parë do thotë ishte ndoshta e rrallë që muzika rome të krijohet në formatin rock, pop, dhe këtë e kanë sjellur disa të rinj, pra në këtu i kemi Jimmy Mustafa Band, pra një prej grupeve apo bendeve që kanë sjellur risi në muzikëbërjen e romëve, ndërsa në anën e djathtë i kemi edhe Gypsy Groove që janë një prej bendeve që e kanë ngritur edhe cilësinë po edhe zërin e muzikës kosovare në përgjithësi, por gjithsesi duke pasur në rënje pra muzikën rome. Përveç kësaj, gjithsesi e kemi edhe pjesë të kulturës edhe folklorin. Folklori në Kosovë, pra ishte një prej pikave shumë të
të forta të përfaqësimit të kulturës së komunitetit, por ndoshta me mos pasjen e profesionistëve që do të merren me këtë punë, do të sidomos në periudhën e pas luftës, edhe vet folklori ka filluar të zbehet, por sidoqoftë janë grupet jo formale që ende trashëgojnë folklorin rom, pra vallëzimin folklorik të romëve. Këtu e kemi një grup nga Mitrovica që edhe sot e kësaj dite do të performojnë në vende të ndryshme, po edhe njëjtën kohë e kemi një grup të rinjve nga Prizreni që ende vazhdojnë do të mbajnë traditën e vallëzimit folklorik dhe të përfaqësojnë kulturën e komunitetit kudo nëpër Kosovë. Erdhi koha dhe deri tek teatri, një prej pikave shumë të rëndësishme të kulturës së komunitetit rom, pra këtu e kemi edhe teatrin rom të Prizrenit, i cili së fundmi edhe mori emrin e Gjip Menekshe. Teatri është themeluar në vitin 1989 dhe që nga ai vit, pra del me një performancë në vit, spaku një performancë në vit, dhe i trajtojnë çështjet e ndryshme që kanë të bëjnë me socializimin e romëve, apo edhe çështjet e ndryshme që i preokupojnë, do thotë, jetën e përditshme të romëve. Mund të thuhet se vetë teatri është një prej përfaqësuesve shumë të mirë të komunitetit të kulturës e komunitetit rom dhe një prej aseteve që ngrit zërin për të drejtat e komunitetit rom në Kosovë. Vimë edhe deri tek arti figurativ, gjithsesi duhemi ta kemi parasysh se njerëzit apo gjërat që unë po i përmend janë vetëm gjërat që kanë ardhur në pah, gjithsesi se ka edhe më shumë që mund të flitet, por sidoqoftë për artin figurativ janë disa njerëz që kanë bërë revolucion dhe që kanë filluar ta ngrisin do të thotë veten në këtë kulturë të përgjithshme të Kosovës, është Mirjeta Çehaja, pra e diplomuar në artin figurativ, një prej vajzave e cila do të bën portrete të ndryshme të romëve dhe e ngrit zërin sidomos për persekutimin e romëve në luftën e dytë botërore, si dhe i kemi vëlla e motër Bajram dhe Fahrije Mehmeti nga Lipjani që bëjnë portrete të ndryshme të romëve të Kosovës. Të flasësh për kulturën e të flasësh për poezinë e mos ta përmendësh Kujtim Paçakun është e pamohshme. Pra, në pjesën e poezisë, një prej njerëzve që ka bërë buj qysh në Kosovë, ashtu edhe jashtë Kosovës, ishte Indjeri, deputeti dhe poeti Kujtim Paçaku, i cili ka lënë disa libra të shkruara në romisht, dhe poezit e ti edhe sot e kësaj dite përkthehen në gjuhë të ndryshme, pra edhe vetë Kosova krenohet me veprat letrare që i ka lënë Indjeri Kujtim Paçaku. Tani ka ardhë rada pak të flasë edhe për gjuhën, apo për mediat, në fillim e ceka se do të një prej nismave shumë të mira që është bërë për ruajtjen e gjuhës rome dhe përdorimin e gjuhës rome në përditshmëri në Kosovë, është edhe pilot projekti për mësimin e gjuhës rome, për mësimin shtesë të gjuhës rome, i cili për momentin vetëm po zbatohet në Prizren, dhe në anën tjetër e kemi një thuja se standardizim të gjuhës rome në Kosovë, sepse e dim që gjuha rome ende nuk është standarde, pra si nevoj për të krijuar gjëra letrare, si nevoj për të krijuar shkrime profesionale, ka ardhur edhe nevoja deri tek parafrimi i diçkaje që do quhet standarde, dhe në Kosovë përdoret një prej gjuhëve të parafruara standarde e iniciuar nga Indjeri profesor Ibrahim Elçani, me edhe alfabet, po edhe me vokabular të veçantë të parafruar vetëm e vetëm për ta lehtësuar do të shprehjen në gjuhën rome. Përveç kësaj, do të radiostacionet lokale e luajnë një rol shumë të madh në informimin edhe në ruajtjen e gjuhës rome. Pra, në Prizren kemi Radio 24/7 Romano Avazo, gjithsesi kemi edhe një do të radiostacioni lokal në Gjakov ofron radio program në gjuhën rome, si dhe në Graçanic do të kemi një radio lokal i cili ofron një radio program në gjuhën rome. Përveç kësaj kemi edhe aspektin e të shkruar
të gjuhës rome, pra I kemi revistat lokale, duke përfshirë këtu I revistën një ekipe, e cila shpërndahet në mbar Kosovën, po në njëjtën kohë kemi edhe magazinën For You, magazinë e iniciuar nga Kfori, e cila në njëjtën kohë do të përkthehet vetëm dy herë në vit dhe shpërndahet në mbar Kosovë. Një prej aseteve më të mëdha në informim dhe në ruajtjen e gjuhës është edhe redaksia rome në Radio Televizionin e Kosovës. Këtu flasim për redaksin në televizion dhe në radio. Duhet se kurse do të në Kosovë, apo mediat rome në Kosovë ishin një prej medjave të para në botë. Pra me të pasur këtë redaksi qysh nga vitet e para të ekzistencës së romëve, atëherë është pa edhe nevoja që edhe pas luftës do të mbahet informimi në gjuhën rome dhe me njëherë radio televizioni publik I Kosovës e ka themeluar edhe I ka themeluar dy redaksione, pra një në radio dhe një në televizion, cilët edhe në aspektet e përditshme do thotë informojnë popullatën në gjuhën rome për ngjarjet e përditshme, por edhe kanë programe javore që informojnë për gjëra të ndryshme që e përfshin kulturën edhe gjëra të tjera. Erdhëm edhe deri tek zejet, një prej mund të themi se një prej arsyeve pse romët mbetën të gjallë dhe I shpëtuan përsekutimeve të ndryshme. Pra këtu e kemi Farkatarin, një prej zeve që romët njihen kudo, po edhe në Kosovë. Përveç kësaj e kemi edhe lustrimin e këpucave, një prej zeve që mund lirisht thuhet që është artë. Përveç kësaj e kemi edhe puntor bujku, pra në Kosovë, në krahasim me vendet tjera në Kosovë, romët ende kanë pasurit e tyre dhe tokë të tyre që e përpunojnë dhe I shesin produktet e tyre në pazaret të ndryshme, pra flitet për një pasuri gojat madhe që romët endërtuan ndër vite në Kosovë. E kemi edhe përpunimin e litarëve apo përgatitjen e litarëve për nevojat të ndryshme nga baktite kështu me radhë, pra edhe për këtë njihen romët e Kosovës, po edhe romët në përgjithësi, si dhe në bërjen e sitave që përdoren në shtëpit tona. Po vim tani tek një pjesë tjetër e rëndësishme e përfaqësimit të romëve, apo të jetësimit të kërkesave të romëve të Kosovës, gjithsesi se pas luftës në Kosovë, do të një rol të madhë dhe të rëndësishëm e luanin dhe ende e luajnë organizatet e shoqërisë civile, që shihen një prej promotorve më të rëndësishëm të drejtave të komunitetit romë. Në këtë rast, do thotë në Kosovë, ne kemi edhe përfaqësimin e romëve në nivelin qendror, duke filluar nga ministrit ndryshme edhe në parlament, do thotë I kemi edhe në kohën kur do të flasë për partit politike, do të I kemi edhe deputetet, po edhe njëtën kohë, edhe tek zyra e kryeministrit, po edhe kemi edhe tek këshilli për komunitete që e kanë një përfaqësues të romëve. Pra, kjo është vetëm për nivelin qendror. Po, përveç kësaj, pra, edhe kur kam folur për përfaqësimin politik, do të thotë që nga pas lufta, romët janë përfaqësuar nga disa parti politike, duke filluar nga Partia Rome e Bashkuar e Kosovës, e cilë ka qenë e para që e ka pasur deputetin në Parlamentin e Kosovës, dhe kjo ka zgjatur për disa mandate, Përveç kësaj, do të në Parlamentin e Kosovës për një mandat ishte edhe partia Kosovaki Nevi Romani Partia, KNRP, me deputet kujtim Paçakun, po edhe së fundmi, do të dy partit që e kanë nga një deputet në Parlamentin e Kosovës, është Levizia Përparlamentare e Romëve të Kosovës, si dhe Romani Iniciativa. Pra, për momentin, Romët përfaqësohen në Kuvendin e Kosovës nga dy deputet. Kur I përmenda, do të thotë organizatat e shoqërisë civile gjithsesi nuk mund të dalë nga ky prezentim apo nga kjo ligjërat pa I përmendur gjithsecilin edhe pse ende do të thotë kanë mbetur jam I bindur disa të papërmendur. Fillojmë me Nevo Koncepti, një prej organizatave kosovare, cila merret me trajtimin e çështjes së edukimit të romëve dhe përfshirjes së romëve në arsim. Gjithsesi, një prej organizatave shumë të mira që e kanë ngritur zërin e grave rome, është rjeti I grave rom ashkali dhe egjiptian në Kosovë, pra RoGraEk. Përveç kësaj, kemi edhe organizatën
mund të themi jo Rome, e cila merret me çështjet apo problemet e Romëve, është The Ideas Partnership, një prej organizatave që ka filluar edhe ngritjen e vetëdijes në ndërmarrësinë e Romëve, pra kanë edhe punëtori të ndryshme që e iniciojnë edhe punësimin e grave rome në tregun e Kosovës. Gjithsesi nuk duhet mohuar edhe Voice of Roma Ashkalien Egyptians in Kosova, apo Vorae që njihet në Kosovë, që kryesisht e ka do të e ushtron mandatin e mbrojtjes së drejtave të komunitetit rom në Arsim, po edhe duke i përfshirë edhe fusha tjera. Kove të fundit do të kanë zgjeruar edhe departamentin e infrastrukturës, si dhe kanë departamentet edhe të punësimit dhe departamentet tjera që dit pas dit do të është duke u ngritur dhe është një prej organizatave thuajse më të mëdha të romëve në Kosovë. Gjithsesi e kemi edhe organizatën nga Gjakova, Roma in Action, që kryesisht bën aktivitete kulturore dhe ruajtjen e gjuhës rome. Advancing Together është një prej organizatave në Kosovë që merret me mbrojtjen e drejtave të komunitetit rom, e sidomos do të kanë programin e të kthyerve që merren do thotë edhe në atë aspekt. Roma Versitas Kosova është një prej organizatave apo programeve ndërkombëtare që sfundmi ka filluar të aplikohet edhe në Kosovë, por sfundi ata e kanë regjistruar këtë program si organizat, pra është organizat rome në Kosovë që merret me të drejtat e studentëve rom dhe merret me ofrimin e mundësive të shkollimit të komunitetit rom. Balkan Sunflowers, një prej organizatave që gjithsesi e ngrit zërin për komunitetin rom ashkali egjiptian në aspektin e arsimit, gjithsesi në strehim dhe gjëra tjera shoqërore që kanë të bëjnë me jetën e romëve në Kosovë. Dhe së fundi e kemi edhe organizatën Durmish Aslanu, e cila njihet një prej organizatave më të vjetra në Kosovë, pra e themeluar në vitin 1969, dhe që nga atëherë do të e zhvillon veprimtarinë e saj në Kosovë dhe gjithsesi edhe përfaqëson kulturën rome edhe jashtë Kosovës. Së fundi e kam edhe strategjitë dhe dokumentet ndërkombëtare që i përfshin romët. Gjithsesi se edhe romët në Kosovë kishin edhe strategjin për integrimin e romëve në shoqëri, pra duke filluar nga shumë vite më parë, ishin do të ka filluar me 11 fusha, por me kalimin e kohës do të ato fusha janë paksuar apo janë zvogluar dhe për momentin e kemi strategjinë e përfshirjes së romëve në 4 fusha. Do të është strehimi, punësimi, shëndeti dhe arsimi. Do të me këto 4 fusha është zvogluar, edhe pse ende po ka vështirësi në zbatim kjo strategji e integrimit apo të përfshirjes së komunitetit rom në Kosovë, kjo për shkak të kryesisht buxhetit të mangët të shtetit. Gjithsesi, një prej zërave shumë të fuqishëm dhe të arsyshëm të mbrojtjes së drejtave të komunitetit rom janë edhe aktorët ndërkombëtar që shpesh dalin me raportet ndryshme dhe me pikpamjet e tyre të përfshirjes së romëve në jetën shoqërore të Kosovës, që gjithsesi një prej aspekteve ku më së miri reflekton kjo është raporti i progresit, i cili do të sa herë që vjen në Kosovë, edhe në mënyrë pak më të zgjeruar, flet për pozitën e komunitetit rom në Kosovë. Unë besoj se me kaq kam arrit edhe të ju informoj për gjithçka që ka të bëjë në aspektin historik, po edhe në aspektin e jetës së përditshme të romëve këtu në Kosovë. Pra kemi filluar me një rrugtim, do të thotë mbar botror të romëve për të arritur në Kosovë dhe për t'ju informuar pak më shumë me aspektet më konkrete se si e kanë zhvilluar do të thotë jetën romët e Kosovës këtu në Kosovë dhe këto ishin disa prej burimeve ku unë jam mbështetur derisa edhe kam krijuar këtë prezantim po e quaj të shkurtër për juve sot. Gjithsesi ju mund të më kontaktoni në pjesën ku unë e kam shënuar dhe edhe një herë po e them secili aspekt mund ta
i secili aspekti thënë sot mund ta ketë do të thotë edhe një anë tjetër, pra unë vetëm jam munduar të reflektoj atë që kam gjetur në hulumtime, po edhe bazuar në jetën time këtu si një rom, edhe si një aktivist rom i Prizrenit, duke theksuar do të thotë se si ka rjedhur jeta e romëve në Kosovë dhe si po vazhdon të jetë në aktualitet. Unë besoj se me këtë ju kam informuar mjaftushëm, për çka do, ma keni në kontakt, ju faleminderit shumë që qëndruat sonte me mua dhe u pafshim në ligjërat atjera.